Përshëndetje të gjithëve, siç e shihni, unë e nis për herë të parë një ditë me dojnën ulur, rehatuar në një koltuk me konversa. Do të them pavarësisht se shi un kam zgjedhur të vesh konversa sot, kjo për një arsye shumë domethënëse. Së pari njëherë jam ulur në një koltuk sepse ftuara që kam sot është ta zën. Që ta torturoja kështu lart e poshtë ecni, nuk ja vlente. Kam veshur konversa sepse ajo i ka karakteristik sa herë që prezantonte kishte gjithmonë një palë konversë të ngjyrave të ndryshme dhe sigurisht shoqëroi nga një jastëk. Jastëk i ndryshëm çdo ditë që përfundonte kështu. Dhe emisioni i saj hapte, "Hey, përshëndetje gjithëve. Ajo është Fatma Metasani." Me konversa. Mendoj se nuk i ngrej dot këmbët shumë. Po pra nuk e bën dot të gjën. Ka dhe një arsye pse un jam tek shtëpia e Fatmës. Sepse kur i shkruajta për herë të parë i thash Fatma, do m'vish në program se kam shumë dëshirë të t'intervistohesh, intervista ime e parë me të. Më tha, "Dona un të vi me shumë qef." Po problemi është un flej gjatë gjithë kohës. Po. Dhe besoj e vure re se sa u takuam për herë të parë, fola dhe pastaj isha. Dhe po më ndodh shumë që më jam në tavolinë, po diskutoj me njerëz dhe mua që më bie koka dhe pandaj nuk dal. Do të thotë praktikisht në këtë intervistë ti në një moment caktuar mund të jesh kështu. Okej, pak të jemi rehat, kështu që mund të biesh bukur. Kam shumë qejf të mbështetet në prehrin e njerëz, kështu që bëu gati ke vënë vej astikun. Eksaktisht. Ne mund ta bëjmë ashtu intervistën. Bajmë kështu. Gati, prit provoje. Okej, kështu do ti fol, oho, po burgeri dhe flokët. O Fatma, si po të shkosh të Tanzania njerë, përveç faktit që flegja gjithë kohës? Po shumë bashkë, edhe shumë dëmbele, edhe së më përqim fare kjo gjë, po është e pa evitushme. Bë, në fakt, nëse i referojme brezave të kaluar, ti e fix në mosh për që është të zën, por duket si kur kjo... Po e pak të replaka, vëtë i lagja ime. Se tonë që i e shumë e re. Moj vaj, që e ke për vetë, dhe sa është brez poshtë. Në fund të thonë, bravo, ka shumë. Po ti je martuar si jam. Ua. Sa tu. Jo, pastaj për të mos folur që jam edhe non grata kështu në fis. Je e para që ngjesh ta zën ka shpejt? Jo, e pamartuar. Po mirë, pa Alfio ka premtuar. Po foli një herë ti Alfio, se shikon unë këtë jam dunaza. Ti që ke shkuar i ke bler vetë, vetëm që ti mbyllësh gojën fisit. I kam unazat, okej? Okay? Jo, është shumë gallat se Alfio më ka përdhura të duja nga Alfio dhe këto orën. A e shumë ja pasionuar pas orëve dhe mendoj që isha dhe unë, dhe më bëri dhe mu dhe shore pare që unë vendos një jetën time. Edhe unë që e tregoj të shpia, e bukur, e pëlqyen të gjithë. Dhe mami është një person që praktikisht nuk ka ndërhyrë kur në gjërat të tila, dhe që ande nga fundi kuzhinës dhe gjoj një të blim naz, jo orë. E hodhi kujën. Po, mire ka, tani Alfio unë. Po, po, unë për presa të momenti që do t'ullet në gjunje do t'cili unë azat. Me gjithse, a i e ka premtuar zyrtarisht që pasi të lindi bebi dhe bëni një dasmë, kështu që si djalë që i mban premtimet, besoj se edhe këtë do t'a mbaj. E kuptove dhe ti do t'mash mund gjithmonë si ajo vajza me All Star, vajza super energjike i në të vës, imazhi kryesori i në të vës, edhe me këto jastëkët që i bënd të këshu her pas her. Po janë si anti-stres, e shekë që dhe ti po e bënd, është e pa e vitushme. Është e lezetshme, si kisha provuar ndonjëherë. Ju na mos e kam nitë etiketën këtu. Kthejmë kështu me bëjmë si nuk sigur nuk ekziston. Fatma, a mendon se kjo gjë aty të ka penalizuar për të ashtu quajtur atë programe të rëndësishme? Jo, sepse unë mendoj jam me idenë që edhe pse këtu në Shqipëri të paktën e gjithë mjetë të bindur që i rëndësishëm është një program i prime time, një orari që në fakt kjo mund tjetë e rëndësishme për pjesën e feedbackut, për pjesën e sponsorëve dhe sa ti akumulon. Më pëlqen më shumë ajo pjesa e të ndërtuarit një media, e të punuarit pas saj se sa të bërit një emision. Dhe fakti që kam qenë gjithmonë e përfshirë me këtë pjesë, më ka bërë që emisioni të jetë një aksesor që m'jep lumturi dhe unë e bëj me shumë qejf. Nuk ka qenë momenti i duhur, nuk e kam ndjerë. Unë thjesht gjithmonë kam menduar dhe kam besuar te gjërat që bëhen me shumë dashuri. Dhe këtë diskutuam edhe atë ditë bashkë pa hanë më vështira. Sepse duhet ta themi, sigurisht mes nesh ose sekret ky që ku mund të shkonte për një takim të parë me mua një grua shtatzën në një ëmbëltore. Ta dyra të lutëm a mund të takohemi ta një ëmbëltore se kam një neps të papar për ëmbëlsira. Dhe imi e bojoti? Po joti. Është Alfio. Të përgjigjem? Ja, mos i përgjigj. Okay. Unë themi bëj një surprizë pak më vonë. Po po, ndava unë pastaj ç'të bëj? Mirë përgjigj, u aman. Ua, po se thon kështu që të del byt. Të lutem fol me Alfio, të lutem. Jo, s'ka gjë se e kupton se i thash që po. Okay. Po xhirojm diçka po, në shtëpi. Po flas me një shoq. Unë e kisha mund të vi këtu edhe. Më mirë do ishte çuna do na bënte ndonjë gjë për të ngrënë. Në momentin që Fatma lind, a mund të rikthehet në një program adoleshentësh? Nuk e di.
Nuk do isha një shembull. Si do ishte e para që do e bënte? Nuk e kam menduar. Se un kam këtë idenë që kam përshtypjen që edhe e besoj shumë fort që është shumë mirë që mos shpirti mos plaket kurrë, ti je gjithmonë një shpirt fëmije. Edhe kam shumë qejf kur ma thon njerëzit këtë. Por nuk e di. Nuk e di. E ke thënë gjithmonë që do mbetesh fëmijë. Po isha. Po si e ke menduar të rrisësh një fëmijë? Dë fëmijë bashkë është shumë më mirë, do më thënë do jenë të lumëtur e do flasin të vërteta. Po, kam përshtypjen se e fiks në atë fazin që edhe projekton një qik veten si nënë, se tani është bërë reale, të shpërë dhe barku, e ndjen dhe kur shkelmon dhe thua, okej, okay, do vi, do dal një moment. Si do doje të ishe ti si nënë? Kam menduar që me gocë do ishte shumë e thjeshtë, ose më sakt e dija çfarë doja të bëja, apo si do isha si mami nëse do ishte vajzë. Kur zbuluam që ishte qumë, a ty të prishën qik planet. Po, gjysma e garderobës që ishte rozë, iku që ishte projektuar. Edhe për këtë nuk jam shumë e sigurt se kam frikë se nuk do di, tamam se si... Të trajtosh një djalë. Por, unë jam me idenë që... Unë e dua, është një gjë që nuk e di fare se si do tjetë, dhe e dua në një mënyrë të frikshme, dhe kam provuar një dimension dashurie që s'kam menduar që do ta provoja ndonjëherë. Në beson nuk kam qenë nga këto që shija kalamaj rrugëve dhe vrapoja për të puthur. Fare domethënë. Por që... është e vërtetë ajo që thon se mua më tingëllon si klishe, duke qenë se nuk e kam provuar vetë si eksperiencë, thon që të ndryshon realisht gjithë bota. Është e vërtetë, domethënë ti kupton, edhe un akoma jam në një po bëj një jetë dhe po provoj ca ndjesi që nuk i besoja që ekzistonin. Jo më mjafton të shkilmoj dhe unë haroj se ku jam edhe nuk e kuptoj edhe e gjithë bota vërdal nuk ekziston. Dhe është kjo pjesa që e di që s'do t'jetë e letë dhe unë me si po e presë edhe si në të frikasake që jam, do më thënë fakti që me si po presë të lindë quni, më duket shumë, them okej, okay, Fatma, kjo është dashuri. Po, se ka ko akoma, jenë muajnë e gjashtë. Po, ma thua e mua, po duket kërë përkale shumë shpejtë. Të më falni, të gjej pak pozicionin. Të lutem gjej pak pozicionin që të jetë rahat edhe okay. E shoh shumë të vështirë kësë intervjist. E s'kemi filluar akom. Vetëm mos fli gjumë të lutë. Jo, jam afër, për të da mbaj vetën. Fatma, më ka bërë shumë përshtypje, duke parë të gjitha intervistat e tua, një frazë që ti e thua shpesh, nuk ndihem e bukur, nuk e konsideroj veten të bukur. Thashmë vetë nga i vjen kjo histori i Fatmës. Pse ti mendon të kundërtën? Unë sigurisht që mendoj të kundërtën siç mendojnë të gjithë shqiptarët. Do të thënë kjo gjë është vetëm në kokën tënde. Dim nga koka ime. Vetëm ti mendon që nuk je e bukur. Unë thjesht nuk, domethënë nuk është se më kanë klasifikuar ndonjëherë si një vajzë, nuk kam fituar ndonjëherë Miss Lagja, Miss Glasa, Miss Charian këto. Asgjë kam marrë, unë gjithmonë Miss Eleganca, Angela gjithë jetën. Faktin e pas ke marrë një çmim, unë isha rëndsi ka pjesëmarrje. Ska që Fatma se more pjesë. Po që nuk e them si diçka që e mendoj shumë shpesh, është një gjë krejt normale që më vjen edhe unë nuk besoj shumë te këto, të qenurit apo të dukurit i bukur. Kam përshtypjen se kjo gjë ka rrënë të thella. Që e vogël. Ta kam thënë, po prandaj e kështu ti. Ma tregon çik historinë që e vogël. Është puna që tani unë nuk është se kam qenë aq keq. Problemi është isha gjithmonë mes njerëzve të bukur. Motrat janë shumë të bukura. Sigurisht rria me to. Dhe ishin mësuar njerëzit që mami im gjithashtu është një femër shumë e bukur dhe ja thon akoma. Edhe me këto tiparet, me këto njerëzit që kanë të tipare të çuditshme si puna sojve të tu për shumë. Dhe buzëve dhe buzëve të bëra. Jo, po që ta ndirë me lekse mija edhe sikur, si bëj me clearing. Edhe se na ke fiksuar rrit dhe unë tani kërë kam rruda, së kam rruda të buzën. Jo, po ti shok i ke. Ja pra i ke, janë këto rruda të normali që të rëgojnë që buzën. Pa e di se kam pare dhe të bëra, i kam daluar në pësmi. Edhe unë haroj shumë shpejrë, dojnë në që pëthoja. I ka pa e së të zënia, apo e ka pa. Dhe gjithmonë rria me këto motrat e mija me flok të gjata të veshura shumë bukur dhe i thonin mamit ose kur dilnim që ti ti ose po e ke prish dorën këtu. Sigurisht e kanë thënë. Po. Po kjo është shqetësuese.
Se okay, tani tani që e kam qeshim. Po atëherë unë përjetoja deri diku, them drejtën. Po kjo në një farë mënyrë ose më saktë, u bë përpiqem të gjej të mirën në gjithë historinë. Më ka ndihmuar se më bëri që të besoja te ca gjëra të tjera që ishin më të rëndësishme se dukesh e bukur dhe fillova të formoj një karakter ku isha e dashur, pozitive. Fillova të, okay, thoja, nuk jam e bukur, po unë do jam e zgjuar atje. Ma kompensoje. Ose më faji ishte imi që rria me njerëz të bukur. Dhe unë vazhdoj dhe i kam të gjitha shoqe shumë të bukura nga 2 metra, nga siç e bëj të gaf, nuk e di. Ti e beson që unë kam pas problemi që rria me shoqe të gjata? Ja, është problem kë, ka një gjë që nuk shkon me ne. Kisha gjithmonë dhimbje këtu, sa sigurisht do ke i parë. Ne kur kemi filluar në fillim punë te Madi, na kërkuan foto kur ishim të vegjël, se këtu ke për të qeshme vërtet. Edhe shkoj në shtëpi unë, ma më duhet një foto kur jam fëmijë, se duan foto kërko, uzura me gjithë familjen, pëse s'kam unë një foto, fotot e mija ishin njëra më keqë se tjetra, nuk kuptoj e ç'ishte gëçunë aty. Do të thënë ishin foto shumë të tmerrshme, dhe unë shkoj, shoh motrën time një foto tek Laja Lëkursit ajo, me një kostum të bukur, e buzëqeshur, fëmiu më i bukur në botë, marr atë foton e çoj në televizion. Dhe ju thash, jam unë e vogël. Dhe mirë kjo, po gjithë stafit, ti nuk e ndryshuar fare. Ti e fiksi që ke qenë e vogël. Ndërkohë të nuk isha fare unë. Dhe nuk e di kush ajo foto. Jeni qarkullon akoma foto e motrës tënde kur ishe e vogël dhe jo e jote. Dhe nuk e di nas motra, është për shkakun në rast. Se jam me sigur që s'do t'i pëlqej kjo që... Po që e kam bërë këtë. Dhe prandaj këtu s'ka asnjë foto timen kur ishe vogël se mund ndash. Fatma, tani më lindi një ide, çfarë mund të bësh ti pas lindjes? Mund të bësh një emision fëmijësh, e ke menduar? A thua? E ke menduar, do të pëlqente? Bukur më duket, besoj që do të pëlqente. Po, se di? Po një emision gatimi, do e prezantojmë një njerë? Mbase, po nuk ja them fare nga kuzhina. Po që rëndë si ka kompenson Alfja, të dy bashkë në emision gatimi? Se di, të besoja që si kam menduar fare po fare këto gjëra dhe nuk e di pse. Nuk... Mendoj që do jetë diçka që do vi natyrshëm. Nuk mendon fare për pjesën tënde të karrierës pas lindjes? Jo tani, mendoj që do ta mendoj në momentin e duhur. Tani dua që gjithë energjia ime të jetë e përkushtuar këtu. Është një fazë, është tamam një kapitull tjetër, se më janë dukur gjithmonë këto fjalë të bukura filmash, si klishe, po që janë shumë të vërtetë. Atëherë, kjo është një dhuratë që ty të ka bërë Alfjo, po thuaj se një vit, thotë këtu. Në të s'kishtë të bërë akoma një vit, edhe duket, se shumë romantikë. Ta thash mund të, po ti nuk mërmesh. Se kur po e ledzonë edhe po qanë dhe dojnë, dojnë, a ishte fillimi, po i thaj, ishte thjesht fillimi, ëmbël. Pa, është fantastike, a i kam pjetur të gjitha momentet tuaja, më kujtojë të gjithë gjë, edhe puthjet e para. Ku ka gjë më të bukur se kjo, zoti madhë? Të ludozun edhe mund të qaj shumë kolaj, dërë të tjera, për se mos e gjume shumë kolaj. Dëmë thënë, nuk e di, vazhdojmë të thotë që jam njëri u më me fatë në botë, kemi ndaraj shumë gjëra bashkë, kemi ndyturaj shumë bashkë, dhe mua nuk më mjafton kur. Dëmë thënë, Alfjo ka një dëllë poeti. ishte pra fillimi. Alfjo ka ndorë në pikturë shumë. Po lëre mu i pikturë në është dëllë poeti kë. Po se besoj, kush e di ku e ka para të shprehin. E ka përkëtyre nga italishti. Vesha ka se është... Me jafton të më thënë t'i gjesh momentin e duhur edhe është shumë... Fatma, sigurisht që ju e keni në plan martesën, pas lindjes e djalit. Qëfar për te klisheve, flasim gjithmonë për te asaj deri në fund të jetës në të mire në të kesh, qëfar do të duhet i premtoj Alfjës në altar? Do t'i që se kam mënduar asë njerë unë të gjë, nuk e di pse kjo punë altarit, si kur më japi një qikë frikë. Me vërte? Po, nuk e di. Nuk e qënë ti nga këto vajzat që i ka ndërruar atë momentin, që shkon aty, që a jështë aty. Nuk e di pse, jo ka që shumë, edhe unë besoj shumë të këto fundet e lumëtur, atë ka i fustani bardë, si qdo gotë. Do jeti qikë vështirë të gjejmë në gjësin ti me atë fustani. Shmurtojmë. Pa që në ajë një fustan fëmijësh. Por, e kam shumë frikë, ma dje ka ndo të rëgjëti qka ke kustimi ku më ka thëruar të albumi, ku që e në Kapadokë. Alfjo, a donte të teston të situatën, a e kishte me vërtet dërmën të gjë, ne ishim, ne dhe një mi japonesë, që bëjmë foto. Ato e gjithmonë, që të të shpitarë. Si ka mundësi. Dhe vje një moment ku Alfjo ullit në gjunjë, ishim në një ndër këto vëndet e bukurat të Kapadokjes në Turqi.
mua, një fëtyrë me iku një merë, jo, po i thaj, jo, qau, pas të i thaj, filluan ato japonezët, kësh, se mendoan se po ne kom propozon dhe mërte, dhe kë, it's a joke. Me mërte, epa, e pa, aqë ka shumë herë. Unë tjeva mirë, kërsa, it's a joke. Të them të drejtë, më duke shumë. Po ishte edhe shumë herë, të pa bërë një vit, a një ullet djetëri në gjunjë të propozon, se motor unë e ka menduar gjithmonë, nëse ke një person për balë që, nështë nuk e gatit martosh si mund të dua shumë, nuk e asit i thuash, jo. Po si të dituar se ashtu i bje që mirë papshim dhe ne, lam të mirë. Në vëndik perfekt, a i shtu njërë në gjujnë dhe i tua. Nuk isha veshër bukur farë, isha me kapuq me tuta, me mos të ashtë foto, ja e foto. Po me Instagramit, o zoti ma. Je goca e parë në jetën time, ka pa fund frazat bukra këtu vërtet, nuk e dija që Alfi është e kaq romantik. Është shumë, do më thënë me raste të veçanta, por është shumë, është njëri shumë i dashur. Për shumë, është shumë interesante, sepse është mashkulli i parë që bën autokritik dhe thot, e di që jam pak budala, po jam budalaj që të do më shumë në bot. Po, po, dhe ka gjithë një budalat që gjithashtë të do më shumë. 100 pik për Alfion. A ka ndikuar Alfion në vetëbesimin tëndë? Të ka ndimuar që të kesh më shumë vetëbesim? Po, madje... Do më thënë është njeriu që ka ndihmuar dhe ka ndikuar shumë te puna e vetbesimit tim. Çfarë komplimenti të bën më shpesh? Do më thënë për post për këtë live që është ajo e famshmja zemër e vogël e kuqe. Po. Tani kohë të fundit, do më thënë nuk më thot më a zemër e vogël e kuqe, më thot gjithë kohë mami Fatma, mami Fatma edhe okay. Do të që mua kjo po më duket më vërtet shumë kompliment. Po, është njëri që i thot gjërat e bukura, nuk ka diçka që më thot gjithmonë. Do më thënë, mendoj që e te vron kur thot dua një fëmijë me buzëqeshje, një vajzë me buzëqeshjen tënde dikur, aty e kuptova që dashuria është shumë e verbër. O Fatma, o zoti madh, kjo vajzë nuk e di. Tani unë e di se çfarë, kush mund të jetë pika e fortë edhe ose ku unë mund t'i them fare mirë, shpirt, po si ka mundësi që unë kam këtë veshin në majt më të madh se djathin, a është normale? Jo, nuk i ke. Ai është diçka që unë e shoh. Po fuqia e dashurisë bën që të shoh. Po cili është i pari që ty të pëlqen më shumë te Alfio? E fizik po thua apo në karakter? Hunda. Seriozisht? Fatma, ti keni në qikuri apo fare? Unë mund të haqit frigoriferin. Okay, unë themë për para se të acarojmë një grua shtatë zënë që nuk është gjë e mirë me thënë të drejtën, se thonë që bëhen shumë kështu agresive. Jo, si të kakapur, mirë jam. Jo, deri tani duke është mirë, po nuk e di sa mund të ndodhë. E vetë mja gjë që më ka ndryshuar shumë, ose që më duke të krejtë ndryshë, është fakti që më fletë gjithë kohës. Po këshu nuk kam asë ndonjë neps të frikshëm, asë nuk bëhem me nerva. Okay. Bëj exagerime për fakt të hormoneve, më duke si kur gjë është me qëllim ndaj meje. Më thëmë, pa jo niza aty, lëviz, sepse e di që unë kam besdi. Por që jam mirë. Dherë tani jam mirë. Pak më parë i propozova i thashu Fatma e diqa, gatuem të të këshpia, bëjmë pazarin, shkojmë blejmë gjëra dhe gatuem të të shpia dhe më tha, dëna tha, jetë shmëndur, tha, unë kam një restoran, pëse duhet të gatuaj. Da me thënë një dashuri, në restoran. E ti sa më pëlqenë këtë koment që bërë, sepse i e para që e thua. Sepse zakonisht kur vajzat lidhen me një djalë i cili ka diçka në dorë, thonë gjithmonë ajo që është aty është edhe imja. Jo, ne i kemi shumë të ndara madje. Okej, më bëri shumë përshtypje këtë detaj. Se si më duket ashtu. Ajo po. Shkojmë të ham. Do ta bëjmë edhe një kështu aty. Sa bëjmë një çak atje. Shkojmë? Prit tash, kujdes prit dorën, Fatma, dorën, hajde. Sigurisht që aktiviteti preferuar i një gruaje shtatzën është të luajë tenis, do thoni ju, po jo, sigurisht që të flejë gjumë. Dhe pasi fjeti mirë, Fatma tha, e di që jam lodhur shumë, dua të hap bukë. Që ne erdhëm për të ngrënë ashtu si që na ka hije. Jam gati. Je gati. Për çfarë ke neps më shumë këtë periudhë? Të them të drejtën për gjithë shka, do më nëzë që shoh, por më shumë për këto gjërat fshatshë, për turshi, për... Turshi? Okej. Do të thënë ti e para televizorit dhe ha turshi, kështu gjatë gjithë kohës. Përgjithsisht gjëra jo të shëndetshme dojnë. Po, kështu gjë mirë. Kështu gjë nuk e, po por e evitojmë. Por si mund të kesh një shef në shtëpi dhe të hash turshi? Edhe të hash turshi? Po i vim në restorant, shefi të lëfish në restorant në shtëpi, vetëm turshi mund të ha. He, po mos ta kesh dhe burrin në shtëpi të të gatuaj, nuk e di ti të kam parë Fatma. Ja, foli një herë ti po ashtu. A, ndërko erdhën, që fajnë këto salca? Po, dhe kjo është e preferuar a ime. A,
ky është një uli. Mund ta marrësh. A mirë, faleminderit. Paktën në pas kam një uli për të ngrënë. Ua, erdi një salat. Po. Erdi. E kam shumë qef edhe këtë dhe kanë bërë se sigurisht do bëni gjëra që kam qef unë. Është sallata ime e preferuar. Po mirë. Edhe dikush është më e lezetshme? Se po flas me gojën plot. Që mund t'i ha të gjitha bash, nuk e kam problem fare të kombinimet. Mund të kesh edhe një ëmbëlsirë sipër. Një sufleta vendosur sipër sallatës. Mos lash një tikna mund duke mbaruar. Jo, je duke mbaruar të gjithë tasin. Wow, Alfio. Po poja që shefin e kanë shumë të mirë tu te ky restoranti. Amore, po këtë është preferuara ime. Po shkoka leci. Bëf mirë. Ho, ho, ho. Alfio, atë përpare se të ikë, është një pyetje të shpejt. Do jesh në salën e lindjes me Fatmën? Normal që po. Seriozisht? Ke aq stomak të fortë? Qa s'ka e stomaku im? Do të kafshoj kraun, të dish. Ika. Faleminderit. Po unë që se dija që Alfio do vinë. E shë që i more vesh. Kisha gëzuar të pyesja. Më thuaj në rastet të tilla, Fatma. Okej, Fatma, dua cilësi që do doje pa tjetër që djali ti merte nga Alfio. Kujdesi, e shumë i kujdesëm për njerëzi që donë. Do doja shumë që do gëzojsh a shumë të ashtë i fjaqunin që ka këtë loj kujdesi ndaj njerëzve që do, që ka Alfio, është shumë i kujdesi. Shumë, po këtë pjesën e keme nduar që në moment që a i do rritet, të do cilja të goco në shpi. Edhe imagino të cilët a që kujdesi shumë. Po do më pëlqej shumë, besoj. Nuk do pësh gjelos dhe ti thuash, po pëse mi mamë këshu më trajton mua, më trajto këtë, të bijën e botës. Jo, që tani ti filloj këto stresë, do i filloj pak më vonë. Po më pëlqej shumë, e dipse se... Unë është, mendoj që është pak më të trashguar kjo çështje, dhe ne kalem shumë kohë me prindrit e Alfios dhe unë knaqem edhe i shijoj shumë. Dhe kam marrë shumë dashuri madje, ka shumë raste ku i them Alfios, kësaj herë që u zum, nuk do isha kësaj fare, po të mos ishte për mamin tënd. Do të thonë, unë më shumë pajtohem me Alfios se dua shumë prindrit e Alfios. Edhe ajo dashuria që më jep, kështu që më zipres që sigurisht do ta kontrollojmë zgjedhjen e çunit, do ta shohim një herë çfarë zgjedhim. Do ta kontrollojmë, domethënë, do i hapim Instagramin, Facebookun asaj gocës. Që në fillim. Dhe postin e si bie, do jetë 2010-s, po themi, ose 2020-s, që ta llogarit. Që fillimet e saj do marrin vesh mami, babi me çaj merën, sturgjyshës, sturgjyshja, çdo gjë normal. E gjë që duhet ditur këto, janë të rëndësishme. Po një gjë që nuk do doje ta merrte nga Alfio. Po që shqetësohet më shumë se që duhet për gjëra? Po, një aspekt profesioni. Profesionin e mamit dhe të babit, për shumë. Jo, nuk do doja. Si da mos të babit një. Se do duhet kishte në kraj një vajzë me shumë durim. Këtu s'pas ka askund dulli. Ma vinë shumë kejsh dojnë, po... Se nuk pas kanë sjellë fare dhe nepsi është nepsi. Unë t'harë saltën. A bëhet me këshu kja, po jo, nuk shkon? Bëhet si të të shijoj. Okej, nuk duhet të dëgjoj kur një grua shtë të dëzëm për shijet. Hera parë dhe fundit. Ngre gjë ti dojna. Si unë nuk naqa, një uli kisha për të ngrënë dikush në këtë tavolinë ma hëngri. Të duen linjat. Ajo salsa bërë së këtë. Më duen linjat, po më ke lëm pak salsë këtu e, po si mund të hash tre pjata në 5 minuta, Fatma, vetëm ti mund të bësh. Po t'ja thoje Fatmës para një 6 muajsh do të kupton, dhe kjo nuk të kupton. Nuk jam unë, nuk e ti. Mirë, tani që unë gope, apo së unë gope akoma. Tani më flijet. A mund të të bëjt dy pyetje në këtë intervjistë, o zotë? Dua ta mbyll me një pyetje. Po. Në fakt, porrija, po e mendoja në shpi, edhe më duket shumë simbolike kjo pyetje që do të bëj. Kanë kaluar vite, djali është rritur dhe është ai momenti që kërkon për mamin e vetë në Google, dhe në YouTube i del pikërisht kjo intervjistë. Qëfar do doje ti që ai të dëgjonte nga ty në këto momente? Sa e bukur është kjo?
Po që do mendojem një qikë. Që mendojem, po të lëko. Duke u menduar. Se di, do i thoja që mami nuk ka qenë gjithmonë nga që shëndosh e para, po që ti jem realiste, do i thoja, e shesi i shkëlqenë mamit sytë kur fletë për babin tëndë, goli jetës tëndë do jetë gjesht e ti një gosë që ti shkëlqenë kështu sytë kur flasi për ty. Se me ndoj do jetë aqë rritur mi apsushëm sa do ketë fillu me këto pëlqimet e para, me... Da ke shku në Google për të parë mamin. Kështu që ishte e bukur. Bol tani se un jam gati. Ishte shumë bukur. Nuk e shitemi. Po ti pse po qan? Nuk e di, un prekem për çdo gjë, nuk është normale. Nuk jam u shtatzën. Nuk kisha frikë se do më bëje ti mua të çaj. E bëra dojnën të çaj. Mirë, mund ta mbyllim me Fatma je ëndra e çdo nuseje. Shumë faleminderit që ishe me mua, mbi gjitha faleminderit që je kaq sportive dhe që përcjell një pozitivitet që rrallkush e kanë ekranet shqiptare. Do donim që mos largoheshe nga ekrani edhe pas lindjes. Unë dua të shoh ty. Gjatë aty. Se unë po kem bisedë kaq emocionale. Do ta mbyllim tani. Tash ikni, pse të pruat.